Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Besimtarët katolik festojnë Pashkët. Mesha solemne e Pashkove u mbajtë mbrëmë në katedralen Shënën Tereza në Prishtinë, të cilën e udhëheqi i peshkvi i Kosovës Imzot Dodë Gjergji. Me këtë rast, i peshkvi Dodë Gjergji uroi qytetarët me dëshirën për forcim të besimit. Gjergji theksoi se besimi në të rinxhallurin në gëzimi i fesë, hareja shpirtit dhe shpresa mundësojnë t'i duan dhe t'i gëzohen jetës. I peshkvi Dodë Gjergji tha se varfëria, uria e përbuzja janë të dhimbshme dhe na nxisin që të angazhohemi për të kthyer shpresën te njerëzimi. Nëpërmjet kësaj simbolike, kisha dëshiron të ftojë të gjithë njerëzit që të bashkohen rreth zjarrit të dashurisë synore. Që është ndezur në për Krishtin, e ti ngrohin zemrat e tyre, pasi të gjithë kemi nevoj për ngrohësin e kësaj dashurie. Sa ma e fort të jetë drita e sakrificës, sa ma e prekshme të jetë vepra e dashurisë tonë për të varfënin e për të afërmin, e sa ma besnik të mbetemi beslidhjes e pagëzimit, aqme i madhë dhe të jetë zjarë i dashurisë hynore në vendin ton, po dhe aqë më i dukshëm dhe të jetë Krishti i pranishëm nërë ne. Sot bëjë 23 vjetë nga masakra në fshatin Poklek i Vjetër dhe Qikatov të Vjetër, komuna e Drenasit, ku ushtria serbe ka masakruar dhe i ka vrarë, pastaj edhe i ka djegur kufomat e 77 shqiptarëve civil të pa armatosur, duke filluar prej foshnjave 6 muajshe e deri te pleqt të 75 vjeçar. Aty i pësuan fëmijë, të rinj, të reja, burra dhe pleqt që u vran, u masakruan dhe disa prej tyre u dogjën. Edhe pas 2 dekadash, askush nga urdhërdhënësit dhe ekzekutorët nuk u ndëshkua nga drejtësia. Për të nderuar të rënët, prezidentja Kosovës Gjosa Osmani Sadriu dhe kryetari Kuvendit të Kosovës Gleuko Njufsa sot bëjnë homazhe në kompleksin memorial në Poklek dhe Qikatov të Vjetër. Për të merret e luftës në Kosovë, deputetja njëherit edhe e mbjetuar rrëdhuna seksuale gjatë luftës në Kosovë Vasfije Krasniqi Gutmen bashkë me Besarta Jasharin, të mbjetuarën e familjes Jashari, me datën 10 maj do të flasin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Organizimi është bërë nga Qendra dhe Muzeu i Tolerancës në New York. Pjesë e forumit do t'jenë edhe përfaqësuesi i përhershëm i Shqipërisë në Kombet e Bashkuara Ferit Hoxha, ish kryetari i Komitetit të Punëve të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve të SBA-s dhe antar i Kongresit Elliot Engel, fotoreporterja dhe fituesja Edmund Pulitzer, Marisa Roth dhe Kadire Tahiraj, drejtoreshe Qendrës për promovimin e të drejtave të grave në Kosovë. Policia Kosovës është sulmuar dje në veri të vendit. Në orët e hershme të mëngjesit, në sharpej të Jarinjës, ka ndodhur dy shpërthime që dyshohet të jenë mjete piroteknike. Ministri i Punëve të Brendshme, Gjeral Sveçla, dje pas dite vizitoi pikat kuvitare në veri, ku ka ndodhur sulme ndaj policisë përgjatë të ditëve të fundit. Ai tha se puna e policisë vazhdon me përkushtim maksimal që të luftoj çdo grup kriminal që me aktivitete ilegale cënojnë sigurinë e vendit tonë. Rusia ka vazhduar me sulme raketore dhe bombardime të qyteteve ukrainase, përfshirë edhe Kievin. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka deklaruar se bota duhet të jetë gatshme për mundësinë që Rusia të përdorë armë bërthamore. Qytetet në pjesën më të madhe të Ukrainës përsëri ka qenë saqe të sulmeve raketore dhe bombardimeve të forcave ruse, të cilat një ditë më parë thanë se do të kundërpërgjigjen për fundosjen e kryqëzorit Moskva në detin e zi. Ukrainasit kanë thënë se raketat ruse goditën saqe në rreth 80% të territorit të Ukrainës dhe shtuan se në Kiev u godit një uzinë për riparimin e tankeve, por shumica e sulmeve ruse goditën zona civile.
Njëkohësisht, ushtria ruse ka intensifikuar edhe më tej granatimet përgjatë linjës së kontaktit. Intensifikimi më tej i granatimeve së bashku me grumbullimin e 10 mijëra trupave në rajon i kanë shtyrë ukrainasit dhe analistët perëndimor të thonë se besojnë që Moska së shpejti do të nisë ofanzivën për okupimin e tërë Donbasit. Ndërkohë, prezidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky, i cili edhe njëherë i bëri thirrje Shteteve të Bashkuara që zyrtarisht ta emërojnë Rusinë si shtet sponsor të terrorizmit, tha se bota duhet të jetë gatshme për mundësinë që Putini do të përdorë armë taktike bërthamore në rast që ushtria ruse vazhdon të pson humbje në Ukrainë. Moska dërgoi paralajmërim zyrtar për perëndimorët, duke thënë se ka filluar të konsideron transportet e armëve për forcat ukrainase si çështje legjitime, por shumë analistë dhe ushtarak thanë se ky kërcnim është prova më e mirë se këto dërgesa po luajnë rol të rëndësishëm dhe shtuan se tani është koha e duhur që perëndimi të rrisë edhe më shumë ndihmat ushtarake për Ukrainën. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, sigurisht për këto dhe informacione të tjera do të takohemi në edicionin orës 9. Mirupafshim.